këngë. Atëre të dashur miq, do të jemi në një, si thon, në një pjesë artistike të kombit ton. Është pikërisht pajtesa. Nuk e u thash parë emrin. Pajtesa Bisha është artiste, është këngëtare, është shkrimtare. Kur them artiste, I ka të gjitha këto element, por pjesa që është më e rëndësishme është përkushtimi që ajo I ka dhënë këngës, muzikës, dhe ka për të promovuar sot një nga këngët e saj që ndoshta jo vetëm merë për sipër të thotë mesajet më dha, por edhe të vend në pozita, të vend në pozita, si thonë, sociale, bashkëdhetare, shumë patriotike, dhe pikërisht në këtë gjenden edhe disa, si thonë, ide të sajat që I ka shprehur në librat e saj për fëmijë, por gradualisht I ka rritur dhe I ka dhënë dimensionin e atë dheut. Pajtes, të falenderoj që jeni emisionin ura. Falenderoj nga zemra. Kur vjen një këngëtare, kur vjen një artiste, të gjithë themi çfarë do sjellë, çfarë do ketë si prioritet ajo. Unë shoh flamurin. Duke parë tek veshja fillon prioriteti është I qartë për paktën për spektatorin dhe për ne. Më thuaj, përse kaq patriotizëm në interpretimin tuaj? E vërteta është, Shqiptari është populli më I vojtër kudo në botë. Jam rritur duke lexuar në historinë, edhe kam thënë sa e dhimbshme që ende sot Shqiptarët vuajnë dhe enden janë të përbuzur, të papërfaqësuar. Dhe ndoqa dhe intervista në lidhje që bëtë, mendoj që ka një zgjidhje për Shqiptarët. Duhet pa tjetër një akt juridik që Shqiptarët të përfaqësohen denjësisht dhe ligjërisht. U bën mbi 30 vite e sa që flasim bashkimi Shqiptarë, bashkimi kombëtar. Po kush do t'i bashkoj? Përveç se një akt juridik të një ligj që ata I përfaqëson. Pra duhet së bashku të bashkohemi dhe në parlament Shqiptarë të kërkohen 20 vënde që diaspora Shqiptarë të ketë deputetet e vetë në kuvënd. Që t'i përfaqësoj jemi për shtë pra qështje... në ide të... Ligjore, mendoj. Ligjore, por të cilat duhet... nuk jam mohon kushtetuta, po duhen ca element administrativ që pa tjetër. Ju doni të thoni të përfaqësohen. Është vetëm ja forcë dhe zgjidhja, sepse kemi vite dhe sheku që flasim, shqiptarë të bëjnë bashkë të bëjnë. Do bëjnë bashkë si dhe kush do t'i bëj bashkë. Pa tjetër në nevojitet pa tjetër një kushtetut, që diaspora shqiptare të përfaqësohen me ligje të shkruara, me nene, dhe në si kur ka në Parlamentin Europian që pakicat etnike janë pjesë, si kur Kosova, marë shëmbull Zvicra, pakicat etnike kanë antarët e vetë në Parlament që I përfaqësojnë. Diaspora shqiptare mendoj që ka jërë zakonisht probleme, është e përbuzur, e pa dëgjuar, zëri tyre nuk dëgjohet askund. Pavarësisht se flasin nëpër media, por duhet akti normativ ligjor për t'i bashkuar dhe për të qenë bashkë. Prandaj ju them shqiptar, mos hiqni dorë nga e drejta juaj. Unë jam studente e diplomacisë dhe për drejtat evropiane, unë I lexoj dhe them që është e drejta juaj kushtetuese, kërkoni të drejtën tuaj, protesta është një drejtë kushtetuese dhe drejtë ligjore. Askush nuk e mohon të drejtën për të protestuar I lirë. Kudo ju jeni, ju e keni atë forcë zëri dhe vetëm mos keni frikë dhe mos heshti. Nga gjitha shtetet duhet ketë nga një përfaqësi, ose mund të ketë dy shtetet përfaqësohen nga një person. Sikur e ka edhe Kosova, që ka pakicat etnike të Serbisë, ato janë në kuvendin e parlamentit të Kosovës. Po janë dhe pjesë e qeverisjes edhe... Po janë pjesarës, ngrenë zënë tyre për çdo shqetësim që ka diaspora. Kështu që unë kam dëgjuar jashtëzakonisht probleme, gjithashtu për çështje nga Greqisë shumë e pafalshme dhe e pa drejtë, që komuniteti shqiptar në Greqi është jashtëzakonisht I madh. Është në Greqi, është në Itali, është në Turqi. Dhe mendoj që qeveria greke duhet I mbështesë sepse janë këto taksa pagues. Shqiptarë që jetojnë atje duhet I hapi rrugët dhe t'i krijojë përparësi dhe t'i japi mundësi që secili të jetojë, punojë, sepse I jep shumë kontribut vendit, shtetit grek. Mendoj që ka më shumë shqiptarë në Greqi sesa grek vet. Mos më përlot tani sepse do prishet grimi. Vërtet marr me emocion, me emocion. Sa I mendoj. Në fakt është e dhimbshme. Për të kaluar tek dimensioni që ju I jepni pathosit tuaj patriotik, e keni futur në muzikë, e keni futur në këtë edukim, sepse kur shoh të tisërimat, një libër për fëmijë, me të drejtën, unë I hyjta ata njerëz që librat për fëmijë
I vlerësoj aq shumë sa që një bibliotekë thërme romane ndoshta nuk do më zëvëconte me një libër për fëmijë, për të mikuar në edukimin, në formimin e atij brezi, të cilin kur them është do jetë e ardhmja, nuk them ne gjë të madhe sepse kjo është, por kur them që e ardhmja do edukim, ndjen një detyrim të cilin nuk ja kemi bërë. Është shumë e drejtë. Thënje e një dietari të madh dhe në Bibël shkruhet që pririn fëmijët që të vegjën në leximin në rrugën e dijes, dhe ata nuk do të ngata nuk do të zhgënjehesh kurrë, jeta e tyre do të jetë e sigurt. Sepse është shumë e rëndësishme që njerëzit të lexojnë, sa më shumë dije të pasurohet dhe të shtohen dijet e çdo personi, krijon një bagazh të gjerë dhe nëse kur ti jesh në jetë, nuk je i paditur ndaj vështirësive dhe që të mund të vinë në jetë. Gjithmonë do të gjendet një zgjidhje. Un kam qenë personi që gjithë adoleshencën dhe një pjesë të kohës të jetës time kam lexuar, kam studiuar. Aktualisht kam marrë dhe master për diplomaci dhe më është dashur të studioj jashtëzakonisht shumë. E mendoj që kohë pas kohë është shumë e domosdoshme që njerëzit të lexojnë. Nuk duhet të prirehemi gjithmonë nga interneti, nga media, sepse të dëmtojnë edhe. Pra, je akoma tek printi. Tek libri, sepse të jep durim, të jep dije dhe të hap shumë horizont dhe bagazh. Jashtëzakonisht të shton bashkëdhetarët tan në përbot kanë hapur shkolla shqipe. Dhe aty fëmijët mësojnë shqipen dhe këto libra i mungojnë. Këto janë libra në fakt që edhe Angela i ka bërë me shkicime, me figura në bazë të fabulave që kanë krijuar. Por këto libra kanë përshtypjen do të mësojnë shqipen më shpejt. Do të jenë më afër atdheut edhe me fabulat shqiptare edhe me idetë që i japin librat për fëmijë, ose janë më të prekshme dhe më të thithshme nga ato. Nëse kërkohen libra, po, mund të më kontaktoni. Mund të kontaktoni. Muam kanë vetur dhe 120 copë, por mund të marrësh ato dhe unë mund t'i ribotoj, s'është problem. Qartë. Ideja e thirrjes të pajtesës sot, në fakt me të drejtë më bërë përshtypje emri, pajtesa. Dhe kur e pash këtë sinonim të emrit e pash dhe në këngë, thash jo më kotja kanë vënë dhe emri jep diçka. Paqe, bashkim, personesh, që zihen ose kanë dhe im mismarveshën në i konflikt. Qartë, atëre, unë do desha që të ndjekim një nga vitet tuaja të këngës, pastaj të kthehemi në studio për ta diskutuar dhe për ta vlerësuar realisht atë që ju keni bërë ose ju i ofroni publikut të bashkëdhetarve nga studioja e emisionit URA. Faleminderit. Ndjekim videon dhe kthehemi në studio sërish. Gjithë Shqipërinë, e pam të madhe dhe një muzikë sa balladë, aq këngë patriotike, por keni dashur të futni njëkohësisht gjithë historinë, ta bashkoni. Këngë Mision. Është edhe një... Kjo është. Mos ndërpres. Jo. Është edhe një bashkim lahuta, çiftelia, që përfaqësojnë edhe klarineta, jug, veri. Pjesa e Kosovës, veglat instrumentale, që nuk dua të bëj, si të thuash, politik, që na marrë një instrument, atën jo lahuta është e imja, jo... Por që shqiptarët janë të hershëm në tokën e tyre, kështu që kanë edhe traditat e tyre, kanë vlerat e tyre. Të huaj që kanë marrë nga traditat dhe vlerat tona,
të gjithë e kuptojmë kudo që udhtojmë. Themi ja kjo është shqiptare, sepse askush nuk e shpiku gjën. Që në kohën e të parëve dhe ilirëve vazhdojnë dhe kanë qenë janë dhe do vazhdojnë të jenë. Gjërat tona kuptohen. E pash këngën pak balladë. Më tepër nuk ishte te entuziazmi I këngës, se sa ishte tek misioni të vargëzimi, po, dhe pjesa e sjedhjes edhe historisë në një 3 minutë, 4 minutë, ta sjedhjes nga Iliria deri në të sotmen. E shef një mision I ke kaluar për masat e vetes. Ka dëshpërim, ka besim, që të gjithë të bashkuar dhe shqiptarë besoj që duhet të jenë të bashkuar, të mblidhen me anë të lobingjeve, në shtete kudo që janë, të jenë të gjithë së bashku. Unë besoj në bashkimin e shqiptarëve. Madje mendoj në 1912-ën na ndan duke pirë çaj dhe duke ngrënë kek me stika edhe me bajame, dhe morën vendime kaq të rëndësishme për të ndarë si plaç klub territoret tona. Dhe ato kanë faje dhe publikisht shtetet e më të fuqishme që na ndan dhe morën këto vendime, kanë ikur pishman sepse dikush që ka dhënë jetën për lirikën dhe gjakun, ka shprehur një peng. Një mallkim, ka shprehur një dëshirë, ja ka lënë fëmijëve të vet, kështu që ka shumë heronj tan që kanë dhënë jetën për këtë vend, për Shqipërinë, për territorin dhe ka shumë që janë të përmalluar, madje un kam dëgjuar di histori në Kosovë që shumë në kohën Shqipëria ka qenë izoluar totalisht kohën e regjimit, shumë etër vdisin duke lënë fëmijëve të vet që kur do të hapet Shqipëria puthen I tokën në emrin tim. Kan shumë që kanë vdekur të përmalluar dhe e duan aq shumë Shqipërinë. Unë jam do me magnitur, kam gjuar shumë histori dhe janë tepër të dhimshme. Dhe populli shqiptar për ne po them ka një histori jashtë zënë konisht prekës. Dhe në këtë këngë ka vajtim, ka dëshprim dhe ne duhetimi të gjithë të fort, bashkë sepse ne forcën e kemi nga brënda nesh, e kemi në gjak forcën. Inteligencën, mirësin, ne falim armikun, e përqafojmë, kur e shikojmë që është rrezikshëm, e largojmë me buzëqeshje, por jo të jemi arrogant. Duhet kështu. Nuk jemi shumë mikpritës si gjithë e thonë, që shqiptarët janë mikpritës, janë të ngrohtë, të dashur, kemi shumë veti, që I kemi në gjak, nuk është se duhet shtiremi ne ashtu, ne jemi ashtu në gjakun tonë, e trashëgojmë mirësinë. Shoh që në këngët tuaja, për të marrë, për të thirrur në një koncert, duhet jetë koncert patriotik, sepse si që patë, më përpara thonë, në qofë se ka një koncert, ne mblidhemi të gjithë, se duham të gëzojmë. Ju keni vaj patriotik, sigurisht. Që t'jep forcë. Jep, është elementi forcë. Bashkon shqiptarë, që thirje që shqiptarët të jenë të bashkuar, më s'jenë të përqarë ku do që janë. Dhe ne duhetimi bashkë, nuk duhetimi më të përqarë. Kjo është thirja ime dhe unë besoj, dëshiroj, ma dje kam si pengun dhe ëndrën tim më të madhe të jem në Parlamentin Europian. Duke qenë se po kryej masterin, unë me besoj që një ditë do shkoj atje dhe do mbaj një fjalim në Shqip, jo në anglisht, por që gjithë pjesëmarrësit e shteteve që janë deputet aty, ta dëgjojnë. Edhe të them, ju na për qat, ju na lejoni të bashkohemi dhe të mësimi, të jemi në të drejtën tonë, në tokën tonë. Sepse të gjithë e dinin që Shqipëria është baza, ku gjithë kulturat e botës janë zhvilluar. Ka vlera, ka kudo në botë, në muzet e botës, ti shikon një ikon dhe e kupton direkt që është ilire. Shikon një përparse, apo një fustan, apo si një lek të punuar që ndisë dorë që është ilire, ka elemente. Dhe të Aleksandri Madhë që është në Shkup, sepse unë masterin e kam kryer në Shkup, po të shikosh në parzmorën që banë dhe mënyrën se si banë shtizën, është qëndrimi shtarpi I lirë. Në gjitha të kulturë, në atë ne kemi në portret, kushdo që e shikon dhe një historinë, I shikon që në këto element është skalitur kultura jonë. I lirë, në mënyrën e qëndrimit. Ka shumë të tjera. E kupton me këtë formim në moment që shkruan për fëmijët, prioriteti është shumë patriotik dhe, në thënë, do shta vlem vetëm për diasporën, apo edhe për pjesën? Mendoj për të gjithë. Fëmijët duhet të studiojnë shumë libra. Nuk duhet të jepen shumë dhe teknologjisë, përveç edhe I dëmton rezatimi. Por sa më shumë të studiojnë, si shta skalit djenë, mendimin të thelon dhe të jepë shumë rrugë të këthelon. Dhe jemë më dembel potorish për para një iPad-i, një laptopi, jemë më dembel dhe më përton dhe I do gjyrat shpejtë të gjitha me një në shtypur të gishtit, I do gjitha të shfaqen. Kurse gjatë kohës që ledzon dhe
të jep mundësi për të zjeruar bagazhin dhe horizontin e të menduarit dhe të ndihmon në artikulimin e të shprehurve, sikur bëjnë aktorët, sepse unë qartë, kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Në konservator kam bërë dhe aktrim. Qartë. Kështu që duhet të flisë fjalë shpejt që të ndihmon të në artikulimin e fjalëve. Kështu që ka janë shumë elementë që të zhvillojnë dhe të pasurojnë tek libri tek dia. Atëre, arsyeja pse kemi ardhur është kjo këngëre që ne do shfaqim sot. Janë dy këngë të tjera. Dhe do ishte shumë e udhës regjia ta ndjekim këngën pastaj kthehemi sërish në studio. Atëre, si që shekë, si Shqipëni etike, e ndarë në dysh Shqiponja, dhe Admir Proj shkruan, jemi vetë një kombë që kufizojme nga vetë vetja. Shumë interesant është, sëpse figurativisht dhe ju e keni në telpë këtë këngë, ndarje dhe bashkimin. Një këngë me ritëm, që të bënd edhe të kërcesh me motive, shumë patriotike, me motive etnike. Më thuaj, kujt është muzika dhe teksti? Jeniat Banushit, teksti është hartuar nga unë, por një historian që nuk ka dëshirë ta përmend emrin, ka thënë që le të jetë të rësim. Po pjesërisht pjesa më e madhe është e imja, është thjesht e rregulluar e nditur nga një historian. Në fakt... Sepse është goxha goditur si mesazh. Sigurisht. Fort, si këngë. Mesazhi fort edhe kënga. Edhe kënga vetë është këngë e dëgjushme, e këndushme, dhe krijon atmosferë, sepse këto lloj këngësh si duket patriotike, ne kemi një eksperiencë në këngët patriotike. Në periudhën e luftës Kosovës, Mon Gjulali me Agim Doçin kanë bërë 540 këngë. Goxha vepër, pasuri kombëtare. Pasuri e madhe. Kjo është promovimi i shtetit. Dhe pikrisht në këto moment, ndoshta kemi nevojë për të tilla këngë. Do vazhdosh në këtë mënyrë? Unë do ta shikoj. Ajo që do bëj unë, do vazhdoj që të kontriboj për çështën shqiptare kudo që të jem, në mënyra artistike, sepse muzika është mënyra më e mirë për të krijuar marrëveshje, aleanca dhe për të transmetuar një mesazh. Nuk duhet të jesh në një, si thua, dialog ose të shkosh duke qenë nervoz, duke kërkuar prera të çfarë ti kërkon. Por me anë të artit ti e bën të dukshme që un po kërkoj gjën time, atë që ma kanë marrë në mënyrë të padrejtë. Un po e kërkoj, është e drejta ime, është e ime edhe nëpërket mua. Kjo është me rëndësi. Un do desha të kaloj pak historinë e fotove të tua, së cilën regjia doi transmetoj atje, gjatë gjithë kohës. Mund t'i përshkruaj? Jo të gjitha, sepse ka gjëja që më bën përshtypje, ekziston një lloj krenarie tek personaliteti juaj dhe vazhdimisht kërkohet diçka më tepër në këto. Unë do desha të përshkruash këtë foton. Kjo është kopertina e librit tim të parë, kur shpirti qan dhe qesh pa fjalë. Këtu kam të përfshira shumë poezi, mbas viteve 92 kur shumë shqiptar kanë ikur maleve, janë ndur në përbalt, pa kushte, nuk ishte atëherë e lejuar që t'ikte me dokumenta të rregullta, po pjesa më e madhe kanë ikur nga deti, disa duke u mbytur në pranë. Kushpirti qan dhe qesh pa fjalë. Kjo është titulli i kopertinës. Në fakt, librit të poezisë. Nuk i ndaheni kostumeve kombëtare në këngët dhe misionet tua patriotike janë pothuajse. Lidhja e presidentit. Me lidhjen e presidentit. Atëre, më thuaj pak, kostumet i keni tuat apo të marra për klipet? Po, kostumet janë të blerë, Sevdije quhet butiku që e kam marrë në Gjakov. Ka shumë vite që i kam të marra. Po thuaj 6 vite, 7 vite. Kam të blera enka si ti kem trashëgimi. Ajo që do të lë unë fëmijëve të mi, do të jenë libra, do të jenë vepra të realizuara dhe këto veshje ti ken kujtim. Pasuri. Mund t'i përdor. Është pasuri, në fakt, është pasuri. Gjatë kohës që do kalojnë titrat, unë do desha të marrë një mesazh nga ju. Mesazh për krijuesit,
për poetët, njëkohësisht për vëmendjen ndaj problemeve të atdheut dhe për Shqipërisë etnike. Shumë e drejtë, falenderoj për pyetjen. Së pari un kam piketuar se çfarë duhet të bëj dhe në këtë lidhje në këtë rast në këngët e Marbëri, ka qenë profesor Suleman Abasi që i ka lexuar dhe drejtuar bukur vargjet atë çfarë un doja të shpreha. Ai është marrë me tekstin e këngës dhe Hysni Klinaku është marrë me kompozimin, Hysni Klinaku është marrë me kompozimin e bërit muzikës, por në këtë rast dua të falenderoj gjithashtu edhe Ilber Gimollin, që I cili ka kontribuar me anën financiare. Duke ditur që këngët kanë kosto, kjo është I këngë që unë kam bërë me kontribute sponsor. Qa, nga... pa sponsor nuk bëhet? Pa sponsor. Nuk diskutohet. Gjithashtu kam edhe klipin në projekt e sipër që nuk ka përfunduar, do të jetë ajo diçka gjigante, se do të jenë plane nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Malisi dhe Shkupi. Do të jetë se kënga flet për të gjitha trevat shqiptare, do të ketë pjesë nga të gjitha shtetet dhe ajo ka një kosto edhe më të lartë. Sigurisht. Kështu që dua të falenderoj gjithashtu edhe Kora Brakaj, dhe ai është një kontribues. Kështu që do ta kryejmë, besoj klipi do të jetë një vepër që do të mbetet, do të jetë shumë më e bukur nga kjo çfarë u transmetuar që pa. Kjo ishte shumë e bukur. Tani. Por mesazhi që un duhet jap duhet që njerëzit të kontribuojnë për pasurinë shpirtërore. Jo sikur ne do të jemi të përjetshëm në tokë, të rendim, të godasim, të gjuajmë njëri tjetrin dhe të rendim të çështojmë pasuritë tona, të mirat materiale. Duke ditur që ne do të shkojmë, jemi thjesht kalimtar në këtë jetë. Dhe nuk bën që ne të dyndim, të rendim të çështojmë pasuritë. Thënia e një personi që ishte I varfër, por me dije dhe me thënie shumë të çmuara, thotë që njerëzit në jetë nuk e di thotë pse rendin pas kotësisë. Sikur era. Rendin gjatë rinisë të tyre pa pushuar një ditë vetme, duke shtuar të ardhët dhe parat. Dhe kur arrin mosha e pleqërisë, këto parat që kanë kursyer dhe mbledhur gjatë jetës së tyre I dërgojnë ilaçe dhe kështu nuk shijojnë jetën e tyre. Punojnë sikur janë të përjetshëm në tokë. Prandaj mesazhi im është: keni pasurinë e shpirtit sepse ajo është një pasuri që nuk e bren as tenja as ndryshku, sepse ne nuk e dimë sa do të jetojmë, sa kohë do të jemi në jetë. Mund të kemi nesër, mund të kemi pasnesër mbas një javë, mbas një muaj. Pasuritë tona ku do të shkojnë që ne kontribuojmë aq shumë, mbetemi armiq me të tjerët, duke zaptuar toka prona një gjë që s'na përket neve në mënyrë të padrejtë. Dhe nesër kur kemi shkuar në botën tjetër kemi ikë me një breng në shpirt, me një pishman dhe jo të pastë shpirtërisht, sepse dikush tjetër mund të çojë tek Zoti një ankesë, një mallkim, një dëshpërim, një drejtësi, si thuhet, një drejtë e vonuar është një drejtë e mohuar, ka shumë njerëz që është shkelur e drejta. Dhe ku e çojnë këtë ankesë? Nuk e çojnë dot të shtetit, sepse nuk e dëgjojnë, e çojnë tek Zoti, Zoti I dëgjon. Gjë në mënyrë për të. Është gjë më e keqe kur dënon Zoti. Është gjë më e keqe, prandaj pasuria shpirtërore mendoj unë është e përjetshme. Dhe këtu duhet të jetë prira që njerëzit duhet të jenë me këmbë në tokë. Gjithçka është kalimtare. Nuk duhet që të jemi armik me njëri tjetrin për pasuritë, për pasur të mira materiale, që duhet të arrim vetë në mënyrë të drejtë dhe në mënyrë të duhur, pa cënuar interesin e të tjerëve. Atëre, e zgjata pak mesazhin. Jo, nuk jo, mesazhi më pëlqeu dhe të paktën në pjesën e mesazhit njeriu që faq veten dhe do që njerëzit të jenë të tillë. Unë do të falenderoja që erdhën në emisionin Ura për të promovuar vërtet këngën e bukur dhe me subjekt dhe me një mesazh shumë të madh. Bashkëdhëtarët e kanë ndjekur, e kanë parë, do ju kontaktojnë, do e ndjekin edhe në YouTube edhe në Facebook në gjatë emisionit. Ajo që do të kërkoja që të vazhdoje po kështu dhe do ishte shumë e rëndësishme pjesa e patriotizmit të pandar. Pra ajo shqiponja që ju keni në veshje do ishte e mirë, ishte e bashkuar. Do ishte fat. Do ju falenderoj edhe ju që na ndoqët. Dhe e pam pajtesën jo vetëm si pjesë e studios dhe bashkëpisedimit dhe ideve të qarta të saj, por edhe të pjesë e artit, pjesë e muzikës, pjesë e shkrimit dhe e librit. Pra, duke ju uruar natën e mirë, falenderoj dhe pajtesën që ishen e mësërën. Falenderoj dhe unë I përshëndes gjithë të gjusit dhe shikuesit tuaj, kudo ku ndodhen, gjithë shqiptarët. Faleminderit. Paqja Zotit qofë në biju të gjithë. Faleminderit. Dashur miq, natën e mirë dhe do të takojmë sërish nesër.